1 milion e 13.000 euro. Pra, do shitet kjo objekti këtu 1 milion e 13.000 euro, që ka një sipërfaqe 1448 metra katror, çdo gjë me dokumenta. Ndërtimi. Këtu është hotel me 40 dhoma. Është investim i sigurt, ndodhemi në plazh Durrës. Pra, jemi në Iliria, për gjithë ju që doni të bleni një hotel, doni të investoni të sigurt, këtu e keni aktive direkt për punë. Pra, mund të futesh direkt për punë. 1 milion e 13.000 euro. Apo jo, Gjon? Super hotel më bëre. 40 dhoma frim, Tash e? kjo është me dokumenta, o Gjon. Është me dokumenta, vllai. I bjeka është rreth 700 euro metri. 700 euro metri, jo rreth 700 euro, por 700 euro metri, se lut topi. Okazion direkt për punë. Investimi i sigurt, ti apo miku jot. Në rast se kërkon një hotel, jemi 250 metra nga deti, pra Shumë afër. e keni aktiv. Respekte dhe investoni sigurt, ju që doni me investu me investime të sigurta, këto janë investime të sigurta, sepse 700 euro për metër katror, mendoj që është shumë, shumë, Shumë shumë okazion. logjik. Ka edhe Edhe 600 okazion. edhe 600 metra trull. Apo jo, Gjono? Edhe 600 metra 600 metra prim është trulli këto. Asfalt rruga. Rrugë. Afër me detin. Ja ku jemi më vlla, ja ku jemi më burr në Iliria. Tash për pak do t'ju tregojmë gjithë dhomat. Bravo. Të gjithë dhomat. Gjendje pune, gjendje pune direkt. Ore investoni sigurt e. Ore e keni me dokumenta me çdo hap e çdo cep. I fut Shikojeni. këtu afrima Ja, dhe vazhdon direkt lodha. o Gjon, Fillon direkt duke vjel. direkt duke vjel Gjon. 1 milion e 13.000 euro i bin me 700 euro për metër katror. Për okazionin ndërtimi gatshëm. Ju përshëndesim. Mirë se vini.